Faleminderit. Është kënaqësi që ju kemi. Mirëmëngjes, Xheta. Faleminderit për ftesën. Si po kalon në pushime fillimisht? Po e nisim me Prishtinën, pushimet tuaja. Mirë shumë. Po të presim mirë? Se na të bëj. Ju po një kohë shumë gjatë tani edhe në Danimark apo jo? Jetojmë 32 vite në Danimark. Keni ikë diku rreth viteve 90-a. 91. Jeta atje, si do qoftë, ju ka prit mirë, mund të themi kështu, keni vazhdu profesionin, jeni pedagoge, keni punuar për një kohë të gjatë atje, vazhdoni e ndet punoni? Po në fillim, jo, nuk të pretë mirë. Po në masë andej, po, vinë të mirat. Keni punu për këto të fillim? Po, kam punu me fëmit parashkollor, masë andej kam kalu të firme një hurdanize e në kote, tash jam në penzion të parakoshëm, edhe kështu. Po, s'po ndalim, po punaj, kështu që e kam gjetë vetën, ma zi, ma ka dhuru zoti këtë dhunë ti. Shumë mirë. E shfrytëzoj. Krahas punës që keni bo, dhe për balive me gurbetin, dhe shumë që ka tjetër ju asë njerës të keni janë anash shkrimet, këto janë vetëm pak nga libra cilat romanet që ju i keni shkruar, sepse keni edhe shumë të tjerë që nuk i keni marë gjitha me vetë. Me vetë, po. Që është njësi dashnia për shkrimet? Si e mbanë mendë? Si e kujtonë? Unë gjithë herë cekje dhe ashtu është që poeti lindë dhe asë njëherës mund të bashkë poet. Si fëmi e kam pasat dhënë ti, tanë e kam vazhdu me poezinë, masande e kam zbulu që e kam talentin edhe për romane. Tash ma shumë bota ime është në romane, dhe kështo, së ndalim, asë njerë dhe zdo të ndalim. E fokusu në romane, ke gjithë vetën dhe kras poezit dhe romaneve, e zgjedh romanin, apo jo? O, normal. Amir, cilë është libri i parë? Kemi këtu dikua, apo nuk? Jo, librin e parë nuk e kemi, këtu është fjallë e mirë me poezit, janë 200 poezit të shkru me ata, ma shumë nërta. Se, s'ka mujtë mi silë të gjitha, ta i kom silë. Tani kam vazhdu shto, është Koko Milovi, pra e dytë, romani, tani me rëndë shto, vinë. Mirë. Një mbas një librat. Një mbas një, si inspirosh, si të vinë, si rjedhe në shkrimet tuaja? Po, të vetë kërë shë gjendjen, për shemëll, gjendjen se si jetojmë na, edhe gjendjen e atë dhejot që e kemi brengë, që adhe unë kemi qef me pa këpësht me lule. Sigurisht. Kësë të lenë ty, të lenë rahat. Poezia vjen momentalisht, mirë po romanet do të thella. Shumë thella janë. Shumë punë e mundemish më është të asellësh një roman. Sigurisht, dhe merë shumë. Në dorë të ledzusit, normal. Se do të me pas të kufit ato, mos me dalë jashtë a kufive, me personajë që i zgjedhë. Por në mbarem, punë e madhe dhe mundesh me mirë, por në fund të banë krenar, kur eshe që e silë një vejpër ledzusit në duar. Flasim për njëtën prej romaneve, para se dalim të dëkshmëria e pafajshme, i cili është dhe romani juaj i fundit. Ta zëmë njëtën prej romaneve të para, ku e një fokusu? Romane imi par është Koko Milo, ajo është imaginate imje, ajo është që më fokusu edhe jë më hynë botën e psikologjike të fëmijëve. Ja kam arrit me hime qatë roman. Lidhen shkrimet uaja edhe me fëmijët, me profesionin? Po, lidhen me fëmijët, me rinin, me të gjitha. Edhe pse mësë më javësil fëmijëve një roman që ata e meritojnë. Koko Milo edhe Princesha Meri janë romanet edhe për fëmijë, edhe për të rritur, po tri generatat mund të gjenë vetën atë. Sigurisht. Mirë, nësë ndalën pak të vdekshmëria e pafajshme, punisim nga titule, për me kuptu me zbërthy se qëfar përmban pasaj edhe në brendësit kopertinave. Romani vdekshmëria e pafajshme ka të bëj me luftën globale që e pritë njerëzimi, Covidin, dhe duke po gjendjen shumë të ranë. Ishte vërtet një gjendje shumë e ramë, që përjetoj kënë njërzimi, dhe kjo më shtyri të shkruaj romanin. Kësë gjithë personajë? Personajët janë shumë përgjithur.
Janë këtë më shumë bajnë numri, është numri i me shifra sa dëkshmëri ka pas për gjatë Covidit. Mirë po, duke par, se sa maksimum të madhë dhanë, mantil bardhët, miksia e jonë, kuptohet, e popullit tonë shqiptar, në bote, adleut, e anasiltas, dhe kemë shtyri të shkruaj romanin, dhe më bërë edhe ma krenar të shkruaj, se vërtet na u treguam të barabart me shtetet tjera. Definitivisht, provum vitë gjitha pa e marrë parasysh të kushtet. Parasysh. Cilat i kemi që me mbajt në kontrol sa më shumë që kemi pas të mundësi dhe edhim se sa shumë kam punu asës ko edhe mantil barë dhe stafi mjekësor. Shumë vire. Je inspiruar nga personazhe që i njenë në përgjithshmërinë tuaj, janë imaginuar, si keni... Personazhet janë mjekë, zotë, kuptohet gjithëherë të sonë mazim jetoj në mërgatë, gjithëherë bëj përgjithin e personazheve, mirë po asë një herë nuk e la atë dhejon pa e futur edhe këtu në liber. Gjithëherë kombinim mërgatës, atë dhejot, personazhet i zgjidhe të tregova, janë shumë përgjidhe personazhet me emra me krejt. I identifikone dhe emrat e tyre? Krejt. Shumë mirë. Kemi ndo një emrë, ndo një mjeku të Kosovës? Janë këto dy mjekët, Viola edhe Berti. Viola Orrit. Adina e veç pak më pikat shkurta, se adina do të tjallim ledzusit. Mirë po. Sa mi bërë në shtuar pak. Po, pika shkurta do të flasë. Këta janë dy qiftë, mjekë, që kanë dhënë maksimumin në spitalin ku kanë punu, një 7 dhejot. Mirë po, ndërko edhe emisionin për atë dhej nuk e kanë lënë anash, edhe në atë dhej kanë kontribu. Shumë mirë. Dhe kanë meritu një libra. Dhe ka dhe personajët tjera që ashtojnë bukurinë romanit, edhe ta të gjithë janë të përzidhur, të gjithë janë kolegët këtyre, sa se ne kuptohet, ne e pamë se ku ishte shpëtimi edhe mbarë njërzimi sytë i mbajke ato. Dhe ishte ashtu. Vërtet. Po, ku para se shkruani dhe kur të filoni të selektoni personajët dhe të vendosni se qëfar dhe të shkruani, du të kaloni sa më shumë kohë me ta në mënyrë që të njeni, sa më mirë të futeni, sa më thellë në bodën e tyre? Kur dua të shkruaj, gjithmonë e mendoj mirë çka duhet më sjellë lexuesit. Edhe mendoj i përgjithë personazhet që është më përpara. Gjithherë personazhet që na takojnë neve kombiton. Na kombion jemi të begatuar me histori. Dhe kemi çka të shkruajmë. Kemi det pa fund për të shkruar. Cilë dhe dzusit ndorë. Po ndajnë pak të disa prej temave dhe disa prej shkrimeve që i keni trajtu. Qka më shumë ndërshta të ka intrigu me shkru përveç e librit vdekshmëria pa fajshme që i përket Covidit? Kemi edhe ndo një periud të tilë që kemi kalu dhe ju e keni shkru? Ashtë romani Misteret e Kohës, që akum silë rinis më bashkë shqiptare. Këtu ja kom sildë këtë roman e rinis, se e ka meriturin një ajo në taket një vepër tilë në dorë. Tuk e parën e situatën, se sa shfarin një në kemi të mrekullushëm, mirë po në anën tjetët kër e shqyqojmë se shteti që ka bërë për rinin, dhe këta kam betë në rrugë, dhe këtu janë dy rrugët ku e qojnë rinin. Rruga e suksesit, që rinja jun ashtë edhe në nasa sëtë, edhe rruga e rrugë të këqia, ku të qojnë, rrugë pa rrugë, ku të qojnë rinjën tonë. Mirë, por na nuk duhet fajsuar rinjën as pak, por ne për kundrazi duhet krenuar me qëfar rinjën e kemi ne. Se shenë jo rinjën tonë, se shenë i gjendjën rinjës? Unë e shë rinjën tonë, që kemi një rini me kapacitet të shumë të dijes, që janë duke shkuar në rrugën e durë,
asgjë nuk dallojnë prej të tjerëve, që shtetet tjera na rrethojnë. Mirë po, shteti si shtet, na prapa të ndalim, se po na dhem ato, pa ka bo për njën tonë. Dhe këta e në mitë në për këto rrugë që nuk duhet shkuar i njëa ju. Edhe mirë me rrugë të këqia, si që e prostitucioni, droga, alkoholi, të gjithat këqia të ku i qënë rinjën tonë. Edhe këtë vej për janë. Unë gjithë herë thamë se cila shtëpi, sa do të vogël të ketë një bibliotekë, pëse mës të ketë këtë vej për në vitrinë ato, për të shpletuar edhe për të mësuar. Mirë, jam shumë kurështarë të di, keni shkru në një liber për periudën kur ju keni ikur nga Kosova në Danimark? Unë e kam të shkruar ata, aja dhe të mbeti ditari em, edhe një dit dhe të asili ata. E kam të shkruar. Autobiografia. Ata e kam të shkruar me vite, me vite, dhe një dit tash mbledhe hale dhona dhe dhe të asili edhe ata, pa tjetër. E ke mendu të rikthesh ndo njëherë me familje në Kosova, po jo? Kur i kam pasë fëmit ma të vegjel, po. E kam mendu, bile kur përfundoj lufta. Kam qenë shumë kongullë, se mirë po. Ishin rëthanat, fëmit në shkollë, edhe pak më stëpoj ato. Po tash nuk më të temë se jemi së kur të larguar, së tash mrena dy orve, po je... Gjithë me thane, Evropa është do bësë kërë shtëpi. E vërtet. Nga njëherë kërë shmarë me shku në pe Kosovës, adhe pe Prishtines, ja të familja ime, ja të motra, më besim në rrugë. Kullu. O, wow, edhe pak, që shtu nga po vime aeroplan, si mi largë. Dhe me thane, Evropa bërë shtëpi e të gjithë njëve. E vërtet është, nuk është asë pak lartë. Jo, asë pak. Familia, fëmijët, sa ju kanë përkrasë, dhe mos në shkrimë të uaja, sa ju kanë shty, sa ju kanë mbështet? Unë e gjithë herë themë, dhe ashtu është. Ashtë vështirë të dëpërton një femën shqiptare. Tash e kanë ma letë, ma përpara. Pa përkrahjen e familjes në ngushtë, e ka shumë vështirë. Unë e kom pas shumë vështirë të dëpërtoj. Mi po falë Zotit, mas pare, bashortit e fëmive, rrethit e keqëm kam përkra, edhe jam sëtë të ku jam. Keni arrit me përbalu gjitha ato qofë pengesa, apo obligime që mund t'i ketë rejt, grua? Një nanë, me katër fëmi, me shkollë, me okonë shumë e mundimshme. Në shtetë huj, me gjumë, me krejtë. Mirë po, ja kom dalë. Barë. Definitivisht, dhe unë uroj që të kemi sa më shumë shkrime nga ju. I mund t'i gjejmë këto libra, këto romane, vepra t'uaja mund t'i gjejmë edhe në Kosovë? Po, vepra të mija jenë edhe të Dugagjini, edhe të Altini, kështu si kush janë të interesuar, i gjejnë. Shumirë, sa i kam bështet edhe në Kosovë? Kosovë më shtetin shumë, Kosovë në Shqipëria nuk i dojë këto dy. Edhe në Shqipëri janë? Edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, në Armarqin, Kosovë. Ma shumë, po edhe Shqipëri, jem shumë e mirë pritur, sëherë i kemi takimet, shtu që jem shumë e lumëtur. Jeni aktive edhe në këto takimet e poetëve? Po, po, jemi të shkrimtarve. Unë jem edhe në kryetare shoqatës, nga njerë arëmi, ta tregojkë. Edhe gjithëherë me shoqatën jemi aktive, të gjitha punë që i bojmë na, edhe vepra që i promovojmë. Vim gjatë verës të i kemi takimin. Shumirë. Shto që edhe me Shqipëri, kështu nuk qëkpute me jasë njëherë. Por në Danimark, sa e një aktive në të tila organizime, që ofte edhe me Shqiptarët, apo edhe me Danezët? Po, në Danimark jam shumë aktive, kushtë më fëtanë edhe shkoj, pa përtes. Edhe, normal që edhe atje, i kemi takimit e tona. Pa tjetër, kër është qështja për atë dhej, që është ja komptare dhe jo të nërmallit, të gjitha festa që kemi komptare, unë e prezentona me shkrimet e mija. Shumir. Unë juroj shumë shëndet fillimisht, dhe shpesoj që zëtë ndalë një asë njëherë, dhe uroj që takomi përsëri i sardë që jeni në Kosovë për të promovuar edhe libra të